Tani po afron koha e tushive dhe po pregatisim lloje të ndryshme. Sot po e sjell tushin e pregatitur me speca të verdhë, të mbushur brenda me ajk. Për këtë lloj tushie, sigurohuni që të zgjerrni pak më të vogla. Kështu do bëhet më e mirë. Pari, do vazhdojmë që t'i pastrojmë nga përthomët. Pasi vrima është shumë e vogël, tani do vazhdojmë pak kështu me gisht. Të largojmë pjesën e lartme, që të mund t'i mbushim më leht specat pastaj. Largojmë edhe farat. Sigurohuni që të pastrohen mirë. Pasi që përfundojmë me qeljen e të gjitha specave, tani duhet që t'i lajmë mirë. Pra do i lajmë për disa herë, që të pastrohen mirë dhe mbrenda të sigurohemi që mos të mbeten fara. Si që i kemi larë specat, i kam lëmë kështu që t'i del ujë i tepërt. Do i lëmë kështu vetëm për 2-3 minuta dhe do vazhdojmë që t'i pregatisim. Dhe në total, unë përdor 1 kg speca dhe ju mosat mund t'i dufishoni ose t'i trafishoni gjithmonë si pas nevojave të juaja. Tani do na duhet që t'i vendojmë kështu një tepsi dhe një hekur. Tani do marim dhe se cilin spec do e lyej me kryp. Kryp një luk qaj, kështu do shtoj, dhe se cili nuk është shumë, dhe do e lyejm, pasi krypa do del jashtë. Pra kjo do e ndihmon vetëm që të zbuten specat dhe të lëshojnë lëngun e tepërt. Dhe do i vendosim kështu me kokën poshtë. Sigurohuni që do lyhen mirë me kryp, ta kështu me kokën poshtë. Vazhdojmë kështu një herë, i pregatisim të gjitha në të njëjtën mënyrë. Kështu specat e pregatitura duhet që të pushojnë më së paku 12 orë, pra duhet që të del i tërë lëngu nga to, dhe shifni në mëngjes se si të mbushet tepsia dhe është mirë kur ta pregatitni këtë recetë, specat i bëni gati prej në mbrëmje, dhe të nesërme në mëngjes i keni të gatshme për t'i mbushur. Për të mos qëndruar kështu hapur gjatë tërë natës, unë do i mbuloj me një peqet të pastër kuzhine, dhe nesër në mëngjes do vazhdojmë edhe që t'i mbushim. Dhe tani, pas 12 orëve, pra të nesërme në mëngjes, specat duke në kështu. Pra po e vreni, poshtë e kanë lëshuar tërë ujin e tepërt. Dhe specat janë zbutur tamam, për ta pregaditur edhe tushin. Një do vazhdoj që ta pregadis mbushjen. Në që pëse e bëjmë me kostë të kulluar në shtëpi, atëherë kësoj tushie duhet që t'i hedhim brenda konzervanse. Por unë nuk duhet që ta bëjmë me konzervans, pra duhet që të mbitet ashtu si është. Dhe për atë arsye, po përdor ajk të gatshme të blerë, disa e njofin si shmant, ndërsa tene në shkup, thiret pavlok. Për 1 kg, pra speca, do kemi nevoj për 2 kg pavlok. Ashtu, do shtoj edhe 500 gram djath të but feta nga kjo loj kështu, pra nuk ka rëndësi qëfar loj, vetëm duhet të jetë kështu i paketuar dhe të jetë djath i but. Do i bëjmë bashk, në njën më të thellë, të parën, do shtoj djathin e but. Tani djathin, do e shtypim mirë, në anë të një pirunë. Pra kjo është i but, shtipet me njëherë. Të djathi, do e shtojmë edhe ajkën ose salcën e kusit. Dhe nuk është shumë, pasi kjo të shi, merë shumë, pra mbushet mbrinda, duhet t'i vendojmë edhe anësh, dhe këto masa janë mjaftueshëm për 1 kg. Tani duhet të sigurohëni që do i përzijeni mirë. Pra djathi dhe ajka të bëhen bashkë. Do e përzijem kështu për disa minuta. Do e provoni se a ka mjaftueshëm kryp, pasi djathi është i krypur. Dhe specat i kemi të krypura mjaftueshëm, pra kujdes, mos shtoni shumë. Do shtoj vetëm një luk kafeje, pra një luk të mesme me kryp, aq mendoj se është mjaftueshëm. Dhe do e përzijej edhe një herë të fundit.
dhe vazhdojmë që t'imbushim. Mund t'imbushni në kavanoza, ose nëse nuk kjani, mund t'i shtoni aty ku ishte edhe ojka dhe t'i palosni. Por unë do i bëj kështu në një inë më të madhe dhe të gjitha do i mëndoj në një vend. Pari, në fund, do shtoj pak nga ojka që të mund të qëndrojnë specat më mirë. Pra në fund kemi shtruar ojk dhe tani vazhdojmë që ti mbushim specat. Pra është shumë lehtë kjo recetë, shumë praktike dhe me të vërtet njëra nga turshit e mija të preferuara. Dhe jam e sigurt se të gjithë e pëlqejnë këtë turshi, pasi bëhet shumë e shijshme. Vazhdojmë kështu një herë i mbushim dhe rendisim një rend nga specat. Në që kemi renditur rendin e parë, përsëri shtojmë nga ajka për mbi, pra duhet të mbulojmë mirë. Kështu me ajka. Pra masat janë fikse për 1 kg. Që fëse bëni më tepër, do i dyfishoni të gjitha masat që unë i përdora. Në vazhdojmë, rendisim edhe rendin e dytë. Në të njëjtën mënyrë, pra i mbushim specat, derisa të mbushen deri lart. Tani, ajka që kam mbetur, pra sigurohuni që të lëni pak ajk, për t'i mbuluar edhe për mbi specat. Dhe tani kam përfunduar me renditjen e tërë specave dhe i kam mbuluar mirë me ajkën që mbet për mbi. Vazhdojmë tani e mbyllim dhe kjo lloj turshie duhet që të qëndroj në frigorifer, pra asesi nuk guxoni që ta ruani jashtë dhe duhet që ta konsumoni pas 7 ditëve, pra duhet që të fermentohen specat mbrinda, pra nga krypa që kemi hedhur, specat do fermentohen dhe ashtu do e thithin edhe tërë ajkën mbrinda. Kështu e pregaditur turshia në frigorifer, do ju qëndron deri në 3 muaj, jo më shumë, pasi mrenda nuk ka as konservanse. Vazhdojmë tani dhe e ruaj në frigorifer dhe pas një jave e kemi të gatshme për ta konsumuar. Dhe ju siguroj se që më nuk do bleni as njëherë nga kjo turshi, pasi e patë se bëhet shumë shpejt dhe shumë lehtë.